Përshëndetje miq të sidhvishëm. Kjo fundjavë na arrita konsulir së bashku për sjellje këtu një tjetër temë mjaft interesante. Do të flasim sot për çantat, madje kur ato punohen me dorë, sikur i punonin dikur gjyshet tona. Do kemi një bashkëbisedim mjaft të këndshëm me Litën, e cila është një artiste në kuptimin e plotë të fjalës. Por fillimisht ftojmë të ndiqni insertin e përgatitur. Miqtë si të vishemi, të fundjavë ju prezantojmë me Velindën dhe me punimet e saj unike. Kur pasioni për punimet e dorës dhe dashuria për çantat ndërthuren së bashku dhe sjellin një lindje të re duke respektuar traditën dhe modernen, të dyja bashk janë një mrekulli. Një sy të avorinës së punës, çfarë ju zë syri, shportën tipike, grepin tradicional, rezinin, fijen e t-shirtit, bazamente me shkëlqim dhe përbërje druri, doreza ngjyrë ari dhe padyshim, fijen makron. Çanta është një ndër aksesorët më të rëndësishëm dhe meriton vëmendjen e duhur, por një çantë tradicionale shqiptare duhet të ketë patjetër një element që ne përfaqëson. Sa bukur, kur në emisionin ton, i kthejmë traditën në stil dhe tendencë. Dhe tani ndodhemi në një ambient mjaft të këndshëm, pranë kam Litën, një vajzë super të talentuar. Është vërtet kënaqësi të kem pjesë këtë fundjavë në një program i cili dedikohet totalisht të bukurës, artit, modës, gjithçka që ka të bëjë me këtë fushë. Kënaqësia është e imja gjithashtu. Në fakt, Lita, unë t'jam një njohës edhe për diçka tjetër, të është dashur të udhtosh prej Elbasanit, po. Dhe kemi përzirë të qëndrojmë në një ambient të tillë, sot një ambient i këndshëm, sinqerisht, t'jam një njohës që ke ardhur për të qenë pjesë e sidhvishemi. Faleminderit juve. Kemi çfarë të flasim sot? Unë sot do jem në një dëgjuese e mirë, por gjatë gjithë kohës, më thënë, do mundohem edhe ta trajtoj këtë lloj interviste më shumë si bashkë bisedim, Të flasësh për handmade, për punimet e dorës, është gjithmonë diçka që nuk do mjaftonin ditë edhe natë. Ne dashur pa dashur e kemi edhe trashëgimi, ëh. Po. Nuk di si nisi ky pasioni jot për të bërë pikërisht të tillë gjë. Është sikur thua ke krijuar një brand të ndin. Po, ka nisur rastësisht, si fillim unë i kam bërë punimet e mia me qendisje. Dhe më pas, gati rreth 2 vite kam filluar që të merrem me çantat. Pse pikërisht çantat? Kjo më bëri kurioze dhe kur u lumtova, kur kërkova pak në faqen tënde të Instagramit, ku dalin punimet e tua fantastike. Çanta tani është kthyer në kryefjalë në faqen time të Instagramit, sepse është mjaft e pëlqyer. Shumë brende të modës kanë filluar të japin shumë rëndësi punimeve me dorë. Sidomos Dolce & Gabbana, Gucci janë i kanë dhënë një rëndësi jashtëzakonisht të madhe çantave. Çantave. Dhe unë atë po mendoja, si mos flasim nëse të vishemi për çantat, duke qenë se bën pjesë në një ndër aksesorët më të rëndësishëm për gjinin femrore, për ne femrat. Po, normalisht është bërë domosdoshmëri. Është bërë domosdoshmëri, po në rastin se është dhe e bukur dhe unika, po edhe çantë sigurisht që... E bën akoma më të... Më përmend në Dolce & Gabbana, faktikisht shtëpitë më të mëdha të modës japin shumë rëndësi dhe përparësi punimeve të dorës, Lita. Sa frymëzohesh prej tyre? I ndjek rregullisht ose filatat apo... Normalisht i kam parë dhe i kam ndjekur punimet me dorë të gjitha. Dhe mundohem që të sjell lërisi sa më të reja, jo në një model, por në modele të ndryshme. Ti vetë nuk e një atelje të më personale, jo, Lita. Jo, ti punon pra në kushte shtëpia. Unë mund të mundem të të imaginoj, faktikisht. Po. Duke bërë punimet e tua. Në çdo vend të shtëpis, gjendë të këpunuar. Bëhet rrëmuj shpesh, apo? Normalisht që po. Sëpse... Mirë, ja keni këtu për shumë mund, disa mjetë e punë nga me të cilat ti punon. Po. Bukur, aha. Kemi fije në të cilën të realizohet çanta, Unë kjo pjesë nuk të ndihmoj dot, sepse nuk e di si bëhen, por do të shikoj me shumë vëmendje. Kemi aksesorët të cilët i vendosen çantës. Do të ketë pjesë dorezës kanë për Po, normalisht janë doreza, të cilat mund të krijojmë çanta të ndryshme, që kemi këtë çantën këtu. Kjo vendoset diku tjetër, kemi këtë çantën e cila është vendosur doreza. Doreza, po. Do i marrim që të gjitha me radhë. Do kokë ke sjellur një shport këtu dhe mund të imagjinojmë që nga një shport e tillë pra krijohen këto mrekullirat që ti bën. Me këto lloj materialesh, është e lehtë të gjendet në tëra materiale në Shqipëri, jam kurioze. Çfarë lloj, çfarë materiali është ky? Kjo është një fije të shërt. E cila duket sikur një material, Po, është një material elastik i cili
ka dhe përqindje pambuku, është butë, ka dhe më të ashpër. Mund ta gjejmë në ngjyra të ndryshme? Po, po, patjetër që e gjejmë në ngjyra të ndryshme. E preferuar ajo te kush është, cila ngjyrë? Të gjitha. Të gjitha. Sipas Lita i do ngjyra, domethënë. Po, mirë, kemi mbushur të tavolinën me ngjyra vërtet shumë të bukura. Ne patëm mundësinë që dhe në insertin e përgatitur për këtë emision të të shihnim ty në një moment pune. Por sigurisht që do përqendrohemi, do ke marrë ndoshta duke i tërhequr një nga një, sepse çanta është një aksesor leti kombinueshëm me veshjen tonë. Pra varet çfarë kemi veshur dhe si ta kombinojmë. Para se të kalojmë tek ajo, do i tërheqim pak me radhë, por shumë çanta më pëlqen shumë. Komplimentet e mia, është shumë praktike, ke ngjyra praktike përditshmërisë, po edhe ngjyra që i përket tani kohës. Mund të përdoret nga një zyrtare, ka kushdo mund të përdoret, është praktike. Është goxha e bollshme dhe shumë gjëra brenda, po. Do keni duhet mirë ndaj distancën, no? Distancën fizike, e kuptohet? Është vërtet shumë e bukur. Ka këtë pjesën e anëtarit brenda, po, që e bën normalisht. Është shumë e bukur. Kompletuar. Pse ke zgjedhur pikërisht dras? Ndoshta nga që shkon më shumë ke pjesa dorezave. I jep atë figurë. Mund të bësh edhe me dorezë, vetëm me fije, por ajo i jep e shton akoma më shumë elementin e çantës. O, shumë ke di, kombinim bukur. Ndërkohë që këtu kemi pjesën e lëkurës. Bazamentin. Pra, në rastin se ne fokusohemi tek përbërja dhe tek mënyra se si ti i bën çantat atij, është art ajo çfarë bën ti, ha? Ndaj është shumë unike, ndaj them. Pjesa poshtë është pjesë e lëkurës. Pra, të duhet çfarë materiale është për të realizuar këtë? Më duhet bazamenti i cili është poshtë, fija, edhe doreza. Edhe doreza. O shumë e bukur, nuk e di, a shkon sot me veshjen time si të duket? Pse, o, shumë bukur. Unë kam qëndruar sot, me qënë se plasim për handmade, tek veshja, tek pjesa e punimeve të dorës, jam munduar të përshtatem pak ty sot me veshjen time. Urdhëroj dashur. Mirë, pa dyshim që ka çanta të tjera, ne duhet i marrim të gjitha gjatë kohës që dhe bisedojmë, por çfarë më çon mallin e çemprove? Po, ajo. Nuk jam gabim. Ideja aty është. Të sjellim tradicionalen tonë. Të sjellim tradicionalen, të lutem, më shpjego ti pak për këtë çantë. Do të zakonisht kush mund të jetë më interesuar? Cila e grup mosh? Do të ishte më shumë, çfarë mund kombinohesh? Më shumë mosha të thyera, të cilat pëlqejnë të vjetrën. Të vjetrën. Po, edhe ndaj është sjell në këtë lloj forme, fija është totalisht mat. Edhe kemi vendosur pa shkëlqim. Kemi vendosur këtë tantellën këtu, e cila e tregon akoma më të vjetër. Edhe dorëza. Si pikërisht tantell, do të thonë të shkojë gjithmonë, është pasioni jot, duket nga grepi. Po, po, normalisht ajo është shumë e bukur, është vërtet shumë e bukur dhe këtu pra jemi pikërisht tek ajo, të bësh diçka made in Albania. Po, po, po. Diçka tipike shqiptare. Ne mund t'i prekim sigurisht të gjitha, do i bëjmë një kalim, kemi edhe çantën tjetër, e cila ka për këtë pjesë. Çanta e personalizuar e plazhit. Pra që ne i kuku plajin, ne jemi sigurisht në jemi në vjesht, me shira, me... Është shkruajtur emri, Lita. Emri ytë, po, normalisht. Të pëlqen të luash në këto detaje, të vendosësh emrin tonë. Sepse është shumë e pëlqyer çdo gjë personalizuar tani. Po, është personale, kote, po, po. Nuk thonë. Po, në rastin për shumë, se këtu është emri ytë. Po, një vajzë mund të porosisje në emrin e saj. Vendosim diçka tjetër. Është shumë bukur. Mirë, zakonisht si bëhet dhe ky ndryshim i ngjyrave? Do të thotë kalojmë nga një rastin tek tjetra. Sigurisht që ndikon në punën tënde. Sipas tinës. Në ver jemi gjithmonë tek ngjyrat e bardha. Si vjet ishte shumë në modë roza, e cila ishte shumë e kërkuar. Ngjyrat pastel, të cilat nuk preferohen shumë ngjyrat e ndezura, por qëndrojnë tek pasteli. Personalisht ti ku qëndron? Tek e bardha. Tek e bardha. Tregon e pastër e bardha, po nuk kam përshtypjen se do dhe pak më shumë për kujdes krahasuar me ngjyrat. Po normalisht do për kujdes, sepse nga vetë ngjyra mund të bëhet shpejt pis, por që ka qenë shumë e kërkuar. Shumë e kërkuar. E kemi një të bardhë në fakt, po, dhe është çanta jote. Po. Mirë është. Sepse këto kishim në gjendje që mund t'i ofrojmë. Sigurisht. Është shumë është vërtet shumë e bukur. Materiali? Është punuar me rezin, cila ka këto detajet e guaskave të detit. Është shumë e bukur. Plus që e kemi të stampuar me foto. Është fotografia jote po, këtu? Po, po. Është shumë e vëndshme. Zakonisht një çantë e personalizuar në këtë lloj forme do kishe, do të rishishe më shumë se një lloj tjetër, po shumë çanta. Normalisht këto çanta janë të parapëlqyera, por
preferojnë më shumë për dhurata, që ta bëjnë akoma më të veçantë. Sepse edhe në përditshmëri kanë përshtypjen që dhe ishte vërtet shumë dilje me një çantë me fotografinë tënde të stampuar. Mirë, mund na kalosh mua këtë. Zakonisht sa orë të merr? Sa orë apo sa ditë fund të merr? Varet nga madhësia e çantave, edhe nga trashësia e fijes. Për shumë, një qante që tjilë do t'ishte mjaft komode. Por jo me këto veshje, sot do të shkonte më shumë tyre të cilat du kesh më elegante. Po, në një veshje klasike do të shkonte shumë. Me çfarë kemi luajtur atje, me detajet të gurëve? Po, kemi vendosur këto gurët, se normalisht mund të përdoret gjatë natës, dhe shkëlqejnë. Gjithë në këto kombinimet e ngjyrave, për shumë dhe këtë tyre me ngjyrën beige. Po, me thyrën beige, që të duket t'i japi më shumë figurë. Unë jam tek ezeza, nuk e di. Personalisht them që ezeza është një ngjyrë e cila nuk të turpëron asnjëherë, gjithmonë të nxjerr nga situata. Për shembull, një ezeze e tillë, po. Tani, po ne nisëm duke folur pikërisht për ato trendet, ëh, që janë vërtet tendencat e modës. Një çantë e tillë e vogël është tendencë. Pra mund ta shohim lirisht në rrugët e kryeqytetit, sigurisht e shem dhe në Elbasan. Po, po, normalisht. Është shumë praktike, shumë e lehtë dhe mundet të kombinojë absolutisht me gjithçka. Ti si e shikon? Si imagjinon një femër të veshur me këtë lloj çante për shembull? Normalisht këto futen tek klasike, nuk po. Mund të përdoren në përditshmëri. Mi, është shumë e bukur në fakt, mundemi lirisht ta marrim thash në një mbrëmje. Po, në një mbrëmje do ishte më përshtatshme. Mirë, të zeza kemi pa fund, do kemi dhe të tjera, kemi dhe tek pjesa e raftit këtu që është e mbushur me çantat e tua. Ngjyra ka sa të duash, këtu kemi pjesën e kemi prapë ngjyrën e zezë, e cila qëndron sërish te klasikja, por format ndryshojnë. Format ndryshojnë. Si është të punosh me format? Për shembull, këtu kemi një çantë katrore. Flasim të lutem, po të dëgjoj. Do ta kem dëgjuese tani e mirë. Çantat katrore preferohen më shumë nga moshat më të thyer. Më të thyer. Por ju më thoshë gjithsesi unë nuk e konsideroj veten të thyer në mosh, por më pëlqen dhe shumë një katrore. Po, është çështje tendence dhe pëlqimi. Është çështje pëlqimi. Është çështje pëlqimi, ngjyrat pastaj mund të luajnë sipas dëshirës. Ngjyrat e vjeshtës tani kanë hyrë shumë pa në trend. Ngjyrat e vjeshtës, çfarë nuk kuptojmë me këto ngjyrat e vjeshtës ne? Çfarë është për një ngjyrë vjeshtë? Ngjyrat e tokës ndoshta? Po, kjo gria e erët, kafja, e zeza? Gria, kafja, e zeza tani janë më të preferuara për arsye se kombinojnë më thjesht, më shpejt. Me një jeans, mua po, do ndukesh e super për shembull. Ndukesh e shumë bukur e kombinueshme. Çfarë ke dëshirë të tërheqësh ti tani? Është edhe kjo. Po, në rastin se ne do shkonim tek një veshje sportive, dhe shindronim të këtë çantë e tjilë në turist. E shpinës, e cila mund të veshim nga mëgjezi deri në dark, mund të kombinojmë me jeans, mund të kombinojmë edhe një mën fustane në bazë dite, e cila është tepër praktike, është gëgja e madhe dhe më banë shumë gjëra. Mund edhe të hapim. Po, pa tjetër. Mund t'i vendosim edhe astar, por për momentin nuk është se i kemi vendosur. Po edhe pa astar, më duket material mjaftu shumë i fortë, si kur do mbante. Është i fortë edhe është shumë e bukur. Mund të vijë në ngjyra nga më të ndryshme të kam përshtypjen. Po. Kë kuqja që nga shumë e bukur. Po, e kemi sjellur. Është shumë e bukur, është vërtet shumë. Po mendoja, sikur vetëm ta provoja një sekond, në këtë rast, edhe krijoj një ide më të mirë. Ja. E vendosim një çantë të tillë. Super. Zakonisht, ku cila grup moshë është më interesuar për këtë? Ndoshta pjesa e gjimnazit? Po, normalisht pjesa e vajzave të reja. Janë sportive, vishën sportive dhe... Mu them dhe një zonje cila ndoshta ngutet gjithmonë, apo nxiton gjithmonë, por në punë... Gjithmonë, është... E merë çantën, e mbush, edhe ikon, është gjithmonë aksesor që është i domosdoshëm. Mirë, përpos çantës së kravut, në rrasin se ndalemi sërish tek çantat elegancës, kemi dhe çantën në formën, do më korrigjosh nëse jam gabim Lita, tek format rrethore që ndryshe quhen forma sikur torba, sikur nuk e di si mund të shprehemi më saktë të gjithë ato fjalë. Çantat e rrumbullakëta. Janë shumë të bukura. Po. Ajo e zeza, po më bën me sy. Shumë e bukur. Do ndalemi pak tek kjo, të lutem. Po. Lita, është një gjë shumë interesante, sepse kur i punon me pasion të tilla gjëra, ke dhe qëfar flet. Dhe të gjitha këto vinë dhe të punuara nga duart e tua. Po, po. Ndaj, flasim pak për këto çantë, sa ko të është dashur të punosh, kemi sërish atë materialin që më të regove, është shumë e bukur. Nëse do të punoja intensivisht gjatë ditës, unë mund të arrija të bëja gati 4 çanta në ditë të tilla. 4 çanta? Po.
Qa materiale kemi këtu? Sepse e shoh që është një material si kur medalje. Një bazament, po, prej druri, i cili ka një bazament sipër që shkëlqen. Është shumë e bukur. Shkëlqimi e bën pak më elegant. Po, e bën. Të pëlqen të punosh me materiale që shkëlqen? Po, po, normalisht këto janë më të preferuarat. Më të preferuarat. Më të preferuarat. Okay, për një mbrëmje ajo do ishte diçka fantastike. Po, fantastike. Ndërkohë që ke luajtur pak dhe me pjesën e zinxhirit gold. Po, normalisht i përshtatem bazamentit, sepse kemi edhe bazamente të tjera, të cilat i përshtaten edhe zinxhirit dhe aksesorëve. Pra kemi goldin dhe silverin, kemi argentin dhe floririn. Por jo vetëm, jo vetëm, sepse këtu kemi diçka tjetër shumë të bukur. Do të thënë që në rastin se ne u lutem dhe shohim këto blogeret e ndryshme, normalisht blogeret të cilat do t'i përshtatemi kohës kam për shtypjen. Atë çfarë kemi? Kemi edhe bazamente me figura, të cilat kanë qenë shumë të pëlqyera këtë sezon. Ma jep një mua të luta, mos i mbaj të dyja për vete. Shumë bukur, më pëlqejnë. Dhe këto pra munden thjesht të qepen do shta, po, po, tek një çantë. Kalon fia në çdo tek grimat. Primat e saj, edhe arrim të bëjmë gati 3 vjeshta edhe bashkojmë dy anët e çantës. Dy anët. Kështu krijojmë diçka. Normalisht vendoset në të dy anët, o e njëjta figurë ose diçka si tjetë dëshira. E kuptoj, po mirë, Lida, kemi në një treg të pasur me të tilla gjëra, domethënë sa strapacuse, sa e vështirë është ndonjëherë të gjesh në Shqipëri të tilla materiale, apo nuk i gjen këtu? Normalisht, ka qenë shumë e vështirë, por tani janë futur. Janë futur, sa vite, sa mund ketë? Këtë sezon, këtë pranverë, verë, janë futur në vendin tonë. Normalisht, këto nuk i gjejmë këtu. Ku i merrni zakonisht? I marr nga jashtë. I merr nga jashtë. Kjo të nuk kupton dhe koston e çantës, po, normalisht, po, ka një kosto relativisht pa përmendur Shqipra, sepse ne flasim për të bukurën, flasim për artin. Dhe kur flasim për të bukurën, çmimet harohen. Këtu ke nisur të bësh diçka, më duket, keni këtu. Kë kemi këtu? Merlin Monroe. Duket sikur ja shumë e preferuar. Shumë. Këtë verë ka qenë shumë e preferuar. Po. Edhe kam sjellur në ngjyrat e verës, roz, të bardhë. Por tani me që jemi sezon dimri, mund ta sjellim edhe me ngjyrat e zeza. Është e bukur. Gjithmonë na pëlqen të luajmë me këto personazhet e famshëm, me këto aktorët e famshëm. Më duket gjithmonë sikur jemi më inë, ka të bëj kjo. Mirë. Do vazhdojmë akoma me çanta, sepse më tregove çantën rumbullake, por kemi edhe pjesën tjetër, çantën katrore vishnje, që mundemi thjesht, domethënë, ta përshkruajmë, kemi çantën blu. Pra, ngjyrat varen nga dëshira e personit që i zgjedh dhe kombinimet pastaj janë bën më të lehta, thjesht thohen pak kam përshtypjen. Në bastë veshjes. Pse duhet kemi ne një çantë të tillë? Për të dukur bukur. Normalisht është diçka unike, e veçantë. Jo të gjithë e kanë mundësinë që të kenë. Sepse çanta kemi pafund, por në rastin se flasim për diçka të bërë me dorë, është me dorë bëhet akoma më unike. E drejtë. E bukur kjo. Por un kam diçka tjetër këtu afër meje. Mendove që harova. Un peruaja si qershia mbi tort në fakt. Ja, kjo lloj çante për shembull është e zakonisht e këndshme. Mundesh lirisht, domethënë, ta kombinosh me gjithçka. Ngjyra e kuqe është ajo që të tërheq vëmendjen në ditë me shi, në ditë me borë, në ditë me diell. Zakonisht kam vështirë piramide dhe është shumë e parapëlqyer për blogerat. Pikërisht. Jo të gjithë mund ta përdorin. Jo të gjithë, jo të gjithë. Domethënë kanë duhet stil për të kombinuar një çantë të tillë, duhet stil. Po. Duhet stil. Mirë, unë mendoj që domethënë gjithmonë që ne kemi pafund mundësira për të zgjedhur për të dukur bukur. Dhe çfarë kemi atje? Kemi edhe çantë. Gjithë atje në një pritje të ëmbël kam për shtypjen unë dhe prandaj të pëlqen shpesh. Po. Besoj do ta lidh ju këtë pjesën të flasësh. Kemi edhe çanta të cilat janë të kombinuara vajza dhe mami. Janë realizuar edhe këto shapka, të cilat janë totalisht të punuara me dorë. Do ta sjellësh edhe këto si brend edhe këto si ide pjesën e shapkave shumë të preferuara. Kanë qenë shumë të preferuara këtë sezon, por normalisht i kanë pasur me numër të kufizuar. Me numër të kufizuar. Po. Për arsye të ndryshme sigurisht, a? Sepse këto më kanë ardhur nga jashtë, edhe nga pandemia nuk mund të vinin. E drejtë. Këtë sezon. Gjithsesi e mendon ta tazhirosh këtë pjesën e shapkave të mbuluara apo tjetër, sezonin tjetër e mendoj se mund të sjell akoma më shumë. Pra ajo gjithmonë ndoshte të ka një aftësia krijuese, duhet të jesh shumë artist, them që ti sjellësh në full formë të qëndisësh. Do të thënë në rastin se gjithçka do stoponte apo do ngrinte, puna e dorës është diçka që nuk humbet asnjëherë. Mund ta themi kështu?
normalisht çdo gjë nuk vjen se shikon diçka dhe duhet ta bëjmë ashtu. Ajo çdo gjë krijohet dhe e merr personalizim pastaj total, sepse i japim një detaj, i bëjmë një ndryshim. Drejt. Aty merr çdo gjë ndryshim pastaj, duket tjetër gjë. Mhm, e qartë. Këtë vjesht në bazë tendencave të asaj çfarë ti ndjek, do jemi tek çantat e mëdha apo do mbetemi sërish tek çantat e vogla? Kjo varet nga preferencat, por që çantat e mëdha mendoj se janë më shumë praktike dhe janë luksin për të mbajtur më shumë gjëra. Ndërkohë që çantat e vogla pastaj janë më shumë luks për të qenë sa më trendy. Në disa kombinime të thjeshta, çfarë këshillash do na jepje? Për shembull, po kemi gjën tënde, në kemi... që unë do të dëgjoj dhe akset, por do mërë dhe aksesorët. Kemi dhe aksesorët të cilat mund t'i vendosim dhe i kombinojmë me çantën. Shumë bukur. Mirë, kjo është, kam përshtypjen, është pjesa e rrethi duhet të jetë? Po, rrethi, vendoset në kokë. Vendoset në kokë, sa e bukur kjo. Sepse jemi mësuar pa fund me këtë tendencën e mbajtjes së radhëve të ndryshëm, por unë në këtë formë nuk i kisha parë. Të besoj që, okay, ndërsa kjo është, por... Mund ta vendosim në dorë ose mund ta vendosim edhe tek flokët. Dhe kështu ne kemi bërë një kombinim me aksesorë. Kemi bërë një kombinim me çantën. Nuk mësoj që të eqër dhe njërë dorë nga këtë pasion, no? Jo. Ishte pa mundur, që atë bytje. Tani është bë... është bë pjesë e jetës. Tamë. Pjesë e jetës. Ditët në vazhdim, si do të gjenë? Duke punuar të tjera materiale, sa kushtëzohesh nga porosit, apo ke dëshirë dhe vetë, të flasësh me ato që bëjmë porosi, ti të regosht, ti japësh ide? Po, normalisht i jap ide dhe marr ide. Por, duke sjellur diçka që unë e di akoma më mirë, si profesion, dhe duke sjell tendencat e ngjyrave, gjërave, arrit të bëjmë ato çka duam. Por duke marrë ide, unë akoma e plotësoj më shumë, sepse e sjell akoma më unike gjën që kërkohet. Kjo pra është që qeni ti veçantë, ndoshta kjo është pse ecën kaq shumë të bërit një çantë të tillë. Nuk e di, unë e mendoj gjithmonë që në rastin se flasim për veshje, nuk mund ta anashkalojmë aksesorët që e plotësojnë një veshje. Personalisht lidha ti e ke stili klasik, ku qëndron më shumë? Jo, sportiv, normalisht. Ke sportivi. Pa në rastin se do duhej, do më thonë dilje nga shpia, dhe po jemi një çantë, ku do dilje nga këto? Do të merre çantën e shpinës, do duhet. Do të kja më shpejt. Kemi zidje, kemi të... Po, dhe është vërtet shumë e këndshme, është vërtet shumë e këndshme në fakt. Ne aksesor kemi sigurisht pa fund. Teknologjia zhvillohet, ashtu sikur se zhvillohet një jetë edhe moda dhe të gjitha gjërat e tjera, por unike është ajo e cila gjithmonë na tregon vëmendjen dhe na bën që dukemi më ndryshe nga të tjerat, apo jo? Po, po, normalisht ku shikon rrugëve të Tiranës edhe qoftë edhe rrugëve të Elbasanit që kam parë edhe punimet e mia nuk është se më njohin. Zakonisht si reagojnë? Apo si reagimi im për të pashë punime të Instagram? Unë kam parë, i kam parë vajzat që përdorin këto aksesorë dhe duken ndjehem akoma më vlerësuar kur i shoh. Sa unë ndjehem vërtet mirë kur shikoj vajza shqiptare, gra shqiptare që kanë iniciativa të tilla që të punojnë nga një dhomë e vogël ndoshta e shtëpisë së tyre dhe është pikërisht kjo arsyeja pse unë të kontaktova dhe kisha dëshirë të kisha pjesë formatit tim. Është pikërisht lloji vlera, është cilat unë dua t'i promovoj dhe t'i rris. Ato që bëjnë diçka e marrin nga A-ja dhe e përfundojnë deri tek Z-ja dhe e bëjnë totalisht me fantazinë e tyre. Është sikur të bësh një pikturë. Po, dashur pa dashur, është art më vete. Mirë, çfarë na mbeti tjetër? Unë them, të përshëndetim dhe të falenderojmë gjithë ato që kanë qëndruar me ne deri në këtë moment e dashur Lita, kanë ndarë me ne këtë bashkëbisedim. Jam duke imagjinuar ato që na kanë vjekur, duke thënë po si i bën xhanëm, si i bën. Se të kemi sjell diçka të bukur dhe të kemi përcjell një mesazh, punimet e dorës mbeten gjëja më e bukur, më tradicionale. Duhet të ti rezistoj kohës. Edhe pikërisht ky është mesazhi më i bukur që unë dëgjova sot nga ty. Të respektojmë punimet e dorës, sepse në rastin se diçka nuk bën skur, është pikërisht kjo. Punimi i dorës. Punimi i dorës. Unë të përgëzoj vërtet për punën tënde, për vullnetin që ke. Mbare mirë në pritjen tënde të ëmbël dhe vazhdo të na sjellësh gjëra kaq të mrekullueshme, sepse je dhe do jesh mike e si të vishemi dhe në puntatat e tjera në vijim. Faleminderit. Ndërkohë, miqtë të si të vishemi, kemi qëndruar sot së bashku me Litën, një vajzë e talentuar nga Elbasani, ka ardhur në Tiranë për një intervistë kaq të këndshme dhe për të na treguar disa nga punimet e saj të mrekullueshme. Bashkë do shiheni fundjavën e ardhshme, deri atëherë nga Undi, Njëta dhe nga Lita, bashkë mirupafshim.